vlerësuar për të diskutuar më gjërësisht mbi bilancin e këtyre 4 ditëve tragjike do të kemi në lidhje drejt për drejt nga Durrësi zëvendës ministrin e brendshëm zotin Besford Lamallarq, ka qenë gjithashtu edhe koordinator i ekipeve të shpëtimit. Zoti Lamallarq, përshëndes, faleminderit që gjete kohën për të dhënë një prononcim për televizionin Ora. Faleminderit Zoti, përshëndes zonë, mirë mbrëmë. Madhëmendja kanë qenë ditë mjaft intensive. Ku gjendemi sot kur jemi në ditën e 4 të pas tërmetit të 26 nëntorit? Cili është bilanci dhe gjithashtu kanë përfunduar misionet e kërkim shpëtimit? Sa është garancia që nuk ka më persona që mund të ndodhe ndoshta në rënoja? Gjoj, si e keni ndjekur dhe ju, gjatë gjithë kohës, ekipet ndryshme të medias, gazetarë kanë qenë pranishëm dhe kanë shoqëruar dhe procesin shumë të mundimshëm dhe mjaft që silte dhe ankth dhe përmbante dhe shumë tension pasi kishte familjarë të cilët prisnin me padurim për gjetjen gjallë. Por në disa rase, kur koha kalonte dhe nxjerrën e familjarëve të dashur të tyre nga rënojat, kanë qenë momente shumë të vështira, momente tensioni ku çdo minutë, çdo sekond ka qenë shumë e rëndësishme dhe për çdo kënd që ishte përfshirë aty, përfshirë dhe mua ku isha i dislokuar në godinën e prefekturës, dhe të gjithë së bashku ekipet shqiptare dhe ato të huaja, pra të rajonit dhe vendeve të Evropës, ishim koordinonim përpjekjet e përbashkëta duke ndarë zonat ku ato të dislokoshin dhe duke marrë parasysh dhe ekspertizën e tyre, pajisjet që ato kishin për të shkëmbyer dhe për të bërë një ndarje sa më eficiente për punën. Ishte shumë e vështirë, duke marrë parasysh dhe në disa raste edhe kuriozitetin e banorëve, kalimtarëve, të cilët tentonin të afroheshin dhe sigurisht ishte më së nevojshme dhe domosdoshme që të ruhej dhe perimetri i sigurisë, në mënyrë që edhe qendra e nuhatjes të funksiononin normalisht dhe të mos ndikoheshin nga pranimi e këtyre banorëve. Dhe gërmimet të cilët duhet të hesnin sa më shpejt. Ishte në fund ajo çfarë u përcoll dhe nga mediat, ishte besoj edhe imazhi që tek shumë qytetarë përfshirë në radhë parë familjarët, ishte imazhi që na dha ndoshta forcë, na dha shumë shpresë nga sekondi në sekond dhe bilanci, gjithmonë bilanci, çdo bilanc qoftë një viktimë është tragjik, është humbje jete dhe është, po ajo çfarë mbetet tashmë është ajo çfarë ndodh më pas për të identifikuar banesat e tjera të goditura, për të identifikuar dhe vlerësuar dëmet e shkaktuara dhe për të ardhur në ndihmë banorëve dhe familjeve të afektuara. Besor, çfarë po ndodh në këtë moment? U tha nga kryeministri Rama se të gjithë banorët do të akomodohen në hotele dhe do të largohen nga çadrat. A po pranojnë banorët të zhvendosen? Edhe një problematik tjetër, nuk e di nëse jeni i njohur me të, banorët kanë dhe frikë nga fenomeni i vjedhjes që fatkeqësisht edhe në momente tragjedia si këto mbetet i pranishëm. Çfarë po ndodh konkretisht? Atëherë, sigurisht qeveria shqiptare ka marrë masat më njëherëshme, kemi patur çdo ditë që në orët e parë të mëngjesit mbledhje të jashtëzakonshme të qeverisë, ku janë marrë njësër masash dhe ofruar njësër paketash në ndihmë të familjeve të afektuara. Sot, kryeministri Rama bëri të ditur dhe vendimin e qeverisë për të alokuar fonde në ndihmë të familjeve të cilët kanë pasur viktime në rrethin e tyre. 1 milion lekë shkojnë për çdo familje të cilët kanë shënuar fatkeqësisht dhe viktima, sigurisht dhe për zonat e prekura si Durrësi dhe Thumana, për këto familje do të ketë dhe apartamente qoftë nga ato stok, apo të ndërtuar pikrisht për të ardhur në ndihmë dhe për të lehtësuar sa të pak gjendjen e tyre ku ato ndodhen. Sigurisht ndihmë do të jetë dhe në aspektin arsimor për fëmijët të cilët ndjekin shkollat duke u dhënë bursa atyre, bursa të cilat vlerësohen të jenë tre fishe i bursave që jepen aktualisht për studentët ekselent. Sigurisht këto janë thjesht një ndihmë, do të thoja, deri diku për të adresuar sado pak
gjeni shqetësimin e tyre, dhimbjen e tyre, por ka edhe shumë masa tjera që po konsiderojnë dhe do të merren në ditët e vijim. Për sa i përket rendit dhe sigurisë në çdo prej si zonat të cilat janë konsideruar si dhe hotspot, që do të thotë banesa të shkatruara plotësisht, por edhe në zonat e tjera në godinë të cilat konsiderohen si të rrezikshme apo të pabanueshme, policia ka rrethuar këto zona duke siguruar perimetrin e sigurisë në mënyrë që asnjë person i pa autorizuar të mos futet në këto zonë, dhe njëkohësisht forcat e policisë të shtuara dhe nga qarqet Tirana kryesisht janë ndodhe në këto zonë, përfshi qytetin e Durrësit ku ne ndodhemi aktualisht, për të siguruar që nuk do të ketë asnjë rritje të shtuar të pra të veprave penale. Deri në këtë moment nuk janë raportuar vjedhja apo krimet të cilat mund të merrni shkas nga kjo gjendje. Por për sa i përket pyetjes që ju bët lidhur me garancisë për personat e tjerë, nuk ka pasur si nga familjarët apo banorët e pallateve dhe të goditura dhe ose të dëmtuara, nuk ka pasur ose të shkatruar, nuk ka pasur raportime për persona të humbur. Etjë, ndërkaq Besfort, çfarë po ndodh me fondin? Kemi dëgjuar kryeministri Rama se të gjitha fondet që po mblidhen në ndihmë të personave të prekur nga tërmeti do të unifikohen. Si do të bëhet kjo? Në bashkëpunim ndoshta me organizatat, si do të funksionojë? Në rast se ke njëri. Atëherë është shumë e rëndësishme që nga ajo situata emergjente që ishte në fillim, e cila kërkonte ndërhyrje të menjëhershme pra duke larguar banorët e këtyre godinave në çadra dhe duke asistuar ato me ushqime dhe veshmbathje, duke përfshirë dhe asistencën e organizatave të ndryshme, vullnetarë të angazhuar në këtë proces, u pa nevojshme të kaloj një zgjidhje më provizore, pra më oportune në kuptimin e duke marrë në konsiderat motin e ftohtë, shiun e tjerë, dhe kështu akomoduan fillimisht në palestrë, në ambjente shkollore e tjerë. Por sigurisht kjo është një zgjidhje jo shumë e përshtatshme në një afat më të mesëm apo të gjatë, prandaj që ditën e sotme kanë filluar dhe lëvizje drejt hoteleve. Është bërë e njohur për të gjithë banorët e afektuar se duhet të paraqiten në njësitë administrative të vendit ku ato banojnë për të marrë një dokument ku administratori vërteton se banesat e tyre janë të pabanueshme dhe menjëherë janë afruar drejt, janë orientuar drejt sporteleve të bashkisë, ku më pas janë shoqëruar në mënyrë të organizuar me transport drejt hoteleve të cilat janë hapur për këto familje. Ka ndodhur një proces i shpejtë, do të thoja, nga duke marrë parasysh, po themi, statistikat e fillimit të paktën për qytetin e Durrësit, ku në tre palestra ishin të akomoduar rreth dhe ofrojë shërbim për rreth 500 banor. Në këtë moment që flasim, kemi rreth 100 të tillë, që do të thotë, dhe kjo besoj shumë shpejt, çështje minutash, orësh, dhe do të kemi dhe dislokimin përfundimtar dhe akomodimin të këtyre banorëve në hotele. Është shumë e rëndësishme që të gjithë të cilët janë pjesë e kësaj kategorie, pra të cilët nuk kanë një banesë për shkak të dëmtimeve dhe shkatrimit nga tërmeti, të akomodohen në këto hotele, duke qenë se aty ka dhe jo vetëm kushte më komode, por është e mundur që për fëmijët e tyre të ketë jo vetëm një qendër argëtimi, psikolog, asistencë mjekësore, kjo e përfshirë dhe për personat e moshuar, invalidët, të gjithë ata që kanë ndoshta shfaqjen sëmundje kronike, është vijuar në fakt më njëherë duke ofruar si shërbime psikosociale, por edhe kanë ardhur pediatër nga Tirana për të asistuar dhe këto fëmijë, por dhe konsulta mjekësore që janë bërë me nënat e tyre e fëmijëve të mitur, janë bërë ekzaminime mjekësore për çdo të moshuar, janë krijuar kartelat dhe janë plotësuar, ka filluar dhe vijon procesi i plotësimit të formularëve nga A-ja te Z-ja me gjithë nevojat që çdo familje paraqet, përfshi nevojat e akomodimit, e sistemimit, e arsimimit dhe e lëvizjes, kur kemi personat të cilët janë të punësuar në distanca të ndryshme dhe do të sigurohet dhe transporti dhe karburanti i paguar dhe nga fondi i akorduar nga qeveria shqiptare. Besfort, sa është menduar për trajtimin psikologjik të personave të prekur? Si do të organizohet ai, pasi në Shqipërinë mbetet dhe një farë tabuje problemi
ndoshta ose komplikacionet e shëndetit mendor që mund edhe pasën. Në fakt, tashmë situata pas tërmetit, Zoe, është e tillë që ne duhet përballemi dhe me stresin dhe traumën që këto banorë kanë përjetuar. Prandaj, shërbimi psikosocial është më së i nevojshëm dhe i domosdoshëm në këto kushte. Prandaj, ne në çdo prej këtyre ambienteve ku po akomodohen në vijim këto banorë, janë 4 hotele për momentin në qytetin e Durrësit të cilët ofrojnë këto shërbime dhe në çdo secilin hotel është krijuar një mjedis i posaçëm qoftë për psikologun dhe nga ana tjetër për ekipin mjekësor. Theksoj që do të ketë krahas asistencës dhe shërbimit psikosocial, do të ketë dhe ndihmës në kuptimin e nevojave arsimore dhe vazhdimit të përmbushjes së detyrimeve për edukimin të fëmijëve, pra ato që janë nga mosha 6 vjeç e lart, ndërsa fëmijët 0 deri në 6 muaj po përfitojnë tashmë dhe shërbime mjekësore dhe ato pak më të rritur deri në 5 vjeç është krijuar në çdo secilin prej këtyre ambienteve është krijuar dhe një mjedis i posaçëm rekreacioni pra argëtimi ku përfshin edhe animatorë të ndryshëm në mënyrë që edhe fëmijët fillojnë edhe të shkoputen nga frika dhe nga trauma që kanë kaluar. Besor të ke koordinuar më shumë se 10 ekipet huaja kanë përshtymin që kanë mbritur në Shqipëri për këtë tragjedi. Çfarë mësojmë nga kjo eksperiencë si do ta vlerësonim bashkëpunimit me partnerët e huaj? Ka qenë një eksperiencë kretëre për mua dhe mendoj që ka qenë eksperiencë vërtet plot emocion, plot shumë emocion, pasi kishte shumë tension, kishte shumë pritshmëri nga familjarët, ato afroheshin, na kërkonin me të drejtë, me çdo kusht që ne të nxirrnim familjarët e tyre nga banesat, nga godinat e shkatruara dhe nga një anë ke këtë ngarkesë emocionale të kuptueshme, njerëzore, dhe nga ana tjetër ke edhe nevojën për të qenë sa më i kthjellët, sa më i qartë dhe për të qenë sa më eficient në koordinim, që do të thotë duke marrë parasysh kapacitetet e njëre skuadre, po themi skuadra nëse i referohemi zonës tek ish kryqi i kuq, godinës së shkatruar atje, skuadrat e angazhuar atje, ajo kroate kishte kapacitete të kërkimit, ndërsa ajo rumune kishte të shpëtimit, pajiset e tjera që mungonin duhet të kompensoheshin nga skuadrat e tjera, kishim përfshirën që në fillim fare në fakt të ekipeve shqiptare të cilet do të thojë që realisht kanë bërë një punë të shkëlqyer në jo vetëm në këtë zonë, por edhe në zonat e tjera, që në momentin në orët e para të tërmetit janë shpëtuar rreth 35 persona nga këta punonjës të forcave të emergjencës, punonjës të policisë, të zjarfikses. Janë momente që nuk besoj që emocione shumë të forta, nuk besoj që mund të harrojnë lehtë. Por ajo çfarë do të thoya është që gjithë puna e tyre, profesionalizmi, përkushtimi, kurajo, deri në sakrificë, pasi mos harrojmë që kishte tërmete të vazhdueshme që po ndodhin nga momenti i parë dhe prania brenda godinave e këtyre ekipeve sigurisht në kuptonte edhe rrezik eventual për jetën e tyre. Megjithatë, ato pavarësisht ato vazhdonin gërmimet dhe bën të mundur dhe nxjerrin jashtë të gjithë personave të cilët fatkesisht ishin ndodhur në ato momente aty. Është i gjithë ky imazh i përmbledhur shumë shkurt për colli shumë forcë dhe shumë shpresë te jo vetëm te familjet e personave që ndodheshin në këto godina, por te çdo qytetar shqiptar i cili shihte dhe priste me shumë shpresë me që diçka e mirë të dilte nga kjo punë. Ishin 4 ditë të cilat ishin shumë domethënëse.
Besoj bien dakord se pas çdo tragjedie është e rëndësishme të nxjerrim një mësim. Cilat kanë qenë gjërat që autoritetet mund t'i bënin mirë në menaxhimin e kësaj që ndodhi? Për shembull, në rrjetet sociale u komentua gjërësisht mungesa e një qeni nuatës, por për te rrjetit, a kanë evidentuar autoritetet mangësi që duhet përmirësohen duke qenë se mbetemi zonë sizmike edhe tragjedit se natyre, por edhe të ngjashme mund t'jenë të pranishme edhe në të ardhmen? Duke mos haruar, Gjoj, që ne në fakt Shqipëria vendi ynë, dhe ky ishte një rast, domthonë, shumë jo i precedent, jo vetëm në fakt për Shqipërinë, por për rajonin dhe më gjërë, ku tërmetet e një pas njëshme, tërmet i pari që shumë i fort, ndodhin në një zonë të caktuar. Dhe duke marrë në konsiderat këtë element, sigurisht nuk mund të pretendosh që dhe niveli i kapaciteteve të përcaktohet nga ndryshe para siç mund të përcaktohet nga një zonë që është gjithmonë përballet me shqetësime të tilla para fatkesi natyrore. Sigurisht çdo vend i cili është prekur nga këto fatkesi më pas ka ngritur dhe nivelin e kapaciteteve, trajnimit dhe kurseve. Mund të përmend për shembull faktin e Serbisë. Ekipi serb nuk kishte qenë, ashtu si që përmëndët, por vetëm së fundmi, pas përmbyllive që ndodhen në vitin 2017, edhe ata ngritën ose i kushtuan shumë vëmendje një strukturë e tillë, të cilët bashkë me ekipet e tjera, përfshirë dhe ekipet shqiptare, kanë bërë një punë shumë të mirë këtu. Ekipet shqiptare nuk mund ta mohojmë, askush nuk mund ta mohojë, dhe pavarësisht se çfarë thuhet në rrjetet sociale apo gjithë, është fakt që ato bën një punë kolosale, 35 të shpëtuara që në orët e para, deri në mbrëmje kur erdhen dhe ekipet e para. Unë kam qenë vetë në aeroport, ku prita ekipin kroat, por ndërkohë erdhen dhe ekipet e tjera, ekipi francez, italian, turk më vonë, dhe të gjitha këto se cila kishin aftësi të veçanta, të ndryshme, por dhe mundoheshim të kompensonim me njërë. Ky është qëllimi në fakt edhe i arsyeja e ngritjes së zyrës së koordinimit, e cila ndodhi këtu në godinën e prefekturës, dhe pikrisht ky koordinimi i mirë fillti, shumë i mirë i këtyre ekipeve kërkimore, bëri që edhe sa do të mundnim brenda kushteve dhe rrethanave që ndodheshin, këto ekipe të zhvillonin punën e tyre. E qartë, Besfort, një pyetje të fundit, ka nisur një procedim hetimor për ndërtimet, mënyrën se si janë bërë ato. E di që është ndoshta një pyetje për prokurorin, por a mund na japësh një informacion se si do të ecet përpara me këto hetime? Sigurisht, do, për zëra që ka dyshime të arsyeshme të bazuar për të nisur një procedim hetimor, autoritetet duhet bëjnë detyrën e tyre. Kjo është më së normale, policia, prokuria i kanë të përcaktuar në ligj dhe detyra dhe sigurisht detyrimet ligjore janë të qarta. E qartë. Mirë, Besfort, unë falenderoj edhe njerë për këtë intervistë dhe gjithë edhe kohën për këtë prononcim për televizion nërë. Faleminderit juve. Mirë, shikues nderuar, ishim me zëvendës ministrin e brendshëm, zotin Lamallari. Përpara se të mbyllim edicionin informativ, do ndjekim edhe parashikimin e motit.